ka përfunduar nga ana tjetër edhe procesi i numërimit të votave në Peshkopi, ne patëm mundësi edhe më herët ishim me pamje të drejtë për drejta nga çastet e fundit të përfundimit të procesit të numërimit. Atje na pret sërish kolegu jon Benjamin Arifi për të na përcjellë edhe dhënat më të fundit nga përfundimi i këtij procesi. Benjamin, përshëndetje sërish. Atëre çfarë mund të themi lidhur me rezultatin përfundimtar? Kemi dhëna? Po e nësa po ka përfunduar numërimi i gjitha fletë votimeve këtu në KZZ 19 në Peshkopi dhe rezultati final për këtë KZZ, pra për bashkin Dibër në Peshkopi, është Partia Demokratike 13.727 vota dhe Partia Socialiste 11.459 vota. Në fakt ka qenë kjo bashki që ka bërë dalimin në nivel të qarkut të Dibrës dhe ka përmbysur rezultatin final, i cili tashmë thot se PD ka 29.020 vota në rang të qarkut të Dibrës, nërsa Partia Socialiste 28.722 vota. Kështu, 5 mandatet në qarkun e Dibrës ndahen 3 për Partinë Demokratike dhe 2 për Partinë Socialiste. Nga 3 bashki tjera, të cilët janë numëruar shumë më herët, 2 bashki ka fituar Partia Socialiste, bëhet fjalë për bashkinë e Matit dhe bashkinë e Bulqizës, ndërsa me rezultat shumë të ngushtë ka fituar Partia Demokratike në bashkinë e Klosit. Gjithashtu, pra, si që lexuam rezultatet, ka fituar edhe në Peshkopi, që ka qenë determinuese për fitorin e PD-s në qarkun e Dibrës. Pra, për të bërë dhe njërë tjetër një përmbledhje, nga këto 5 mandate që ka qarku i Dibrës, 3 i shkojnë Partisë Demokratike dhe 2 Partisë Socialiste, dhe kështu përfundon pra procesi i numërimit të votave në qarkun e Dibrës, apo jo? Po, do me thënë, kjo ishte edhe kutia e fundit të cilën sa po e përcollëm që dha rezultatin final. Si që kemi raportuar tashmë, ka filluar edhe festa e Partisë Demokratike këtu në Peshkopi. Shpalli fitore në shumë herët edhe kandidati numër 1 i kësaj partije në Peshkopi, zoti Gjelal Mziu. Kështu që këto janë rezultatet finale, tashmë kanë braktisur KZZ-n edhe numëruesit edhe komisionerët dhe procesi i numërimit të pak për subjektet politike këtu në qarkun e Dibrës quhet i përfunduar.